Shkolla Nonda Bulka është shkolla e parë shqipe në rrethin e Përmetit. U hap në muajin mars të vitit 1909 dhe feston 115 vjetorin e themelimit të saj. E njohur jo vetëm për vjetërsinë e ekzistencës së saj, por edhe për emblemat e dijes dhe të kulturës të shumë brezave me radhë, që për vitit 1980 mban emrin e poetit përmetar Nonda Bulka. Drejtuesit e këtij institucioni, së bashku me stafin pedagogjik dhe nxënësit e saj, kanë ditur që jo vetëm të përçojnë dije, por edhe të ruajnë vlerat e saj. Prej 8 vitesh jam në kryet e kësaj detyre, në kryet e këtij institucioni, por jo vetëm, bashk me 29 mësues të përkushtuar dhe me vjetërsi në punë. Punojmë çdo ditë me plot pasion dhe duke e udhëhequr këtë detyrë nga përgjithshmëria dhe ndërgjegjja për të arritur në punë rezultate dhe sukses, duke mësuar çdo ditë dhe duke u përkujdesur për 209 nxënës. Jemi në prag feste, kemi shumë kohë që jemi duke u përgatitur për 115 vjetorin e shkollës. 115 vite nuk janë pak, por janë shumë mund, sakrificë, përkushtim, për të nderuar, jo vetëm shkollën tonë, po gjithë arsimin në Përmet. Kemi ngritur një grupune i cili meret me çdo detaj apo me çdo, të themi, përgatitje. Me këtë rast, prej disa muajsh, stafi pedagogjik së bashku me nxënësit kanë përgatitur një aktivitet të larmishëm me këngë valle e recitime. Në këtë përvjetor jemi duke u përgatitur çështë vërteta për një festë madhështore, festë e cila do të kulmoj në datën 2, fillimisht duke pritur të gjithë të ftuarit në ambientet e jashtme të kësaj shkollës, më pas për të transferuar në kineman e qytetit për të ndjekur një aktivitet mbështetës. Na është dashur shumë punë, shumë përkushtim, shumë angazhim nga të gjithë neve dhe shpresojmë që të jetë një ditë e paharrueshme për të gjithë ne dhe gjithë të ftuarit e këtij përvjetori. Areti Topoviti, mësuese e arsimit fillor, e cila ka 32 vite punë në këtë shkollë, na një me një pjesë të historiku të kësaj shkolle ndër vite. Shkolla është cilur në 9 mars të vitit 1909 në qytetin e Përmetit. Deri në fillim të viteve 1920, vazhdojmë e ndërprerje. Pas kongresit arsimor të Lushnjës, në qytet qelen dy shkolla fillore, 5 klasëshe, një mashkullore dhe një femërore, të cilat më 1924 u bën shkolla plotore 7 klasëshe, një për djem dhe një për vajza. Në vitet 1930, shkolla pati vazhdimësi me disa ndërprerje të klasave të larta. Në shtator të vitit 1945, fillon si shkollë unike 7 klasëshe. Më 1950, kjo shkollë merr emrin Meleç Gosnishti. Në këto vite, shkolla bën një luftë të madhe kundër analfabetizmit. Në vitin 1952, zbatohet arsimi detyruar 7 vjeçar. Në shtator të vitit 1957, mbi bazën e këtij vendimi, nis jetën shkolla e parë 11 vjeçare Sami Frash. Në vitin 1970, riorganizohet si shkollë 8 vjeçare me emrin 7 Marsi, që nga vitin 1981, kjo shkollë mban emrin e shkrimtarit publicistit të shquar Nonda Bulka. Në vitin 2008-2009, shkolla kaloi në sistemin 9 vjeçar. Nga kjo shkollë kanë dalë shumë emra të njohur në fusha të ndryshme. Kjo shkollë kanë nxjerr breza të tërë profesionist nga gjitha fushat, që tek shkrimtarët, tek gazetarët, këtu do përmendja gazetarin e njohur Bledi Manen, do të përmend figura të shquara në politikë, siç janë dy prej kryetarëve të bashkisë në vite, njëri prej tyre është Gilberto Jaçe dhe aktualisht është përsëri ish nxënësja e kësaj shkollës, kryetarja e bashkisë Alma Hoxha. Kemi nxjerr muzikant apo artist të njohur, siç është Vaso Tole. Ka dalë nga kjo shkollë gjithashtu nxënës të cilët sot punojnë në profesione të nderuara, siç është Brunilda Dhamo, një prej doktoreshave gjithashtu të njohura në Tiranë. Unë dua t'i përmend të gjithë, janë shumë, por është e pamundur t'i përmend të gjithë.
Rol të rëndësishëm ka edhe qeveria e nxënësve, ku nëpërmjet senatorëve të klasave arrihet të përçohen të gjitha kërkesat dhe problematikat e nxënësve. Jam qëtur nga votat e lira të senatorve të tjerë të klasave. Kemi programin tonë në vjetorë me koordinatore mësuese Irma Hysenin. Ne jemi zëri nxënësve të shkollës dhe neve prandalojmë problemet dhe i zgjidhim ato. Neve bëjmë mbledhje kur nxënësi na thon problemet e tyre, ne i dëgjojmë hapur ata. Gentian Kreci tregon se si është arritur që për vite me radh kjo shkollë jo vetëm të jetë vatër e dijes, po të ruaj edhe traditat dhe kulturën për sportin. Un kam rreth 33 vite mësuesi edukimit fizik dhe kam mbi 12 vjet në këtë shkollë. Aktivitetet e shkollës tonë janë të panumërta. Kemi ruajtur traditën, aktivitete që janë gjithë përfshirëse, jo vetëm për pjesë, por për një pjesë të shkollës, po pothuajse për të gjithë komunitetin dhe kjo është për të theksuar. Bëhet fjalë që ne kemi zhvilluar aktivitete në kuadër të ruajtjes së shëndetit, argëtimit të fëmijëve, heqjes së dorë nga mjetet e teknologjisë, të kalojnë më shumë kohë me sportin, me natyrën, të jenë më pranë natyrës, se si është ajo fjala që ne shpesh e përmendim, më mirë në natyrë sesa në spitale. Marrja me aktivitet fizik është themelore për shkollën tonë. Kuptohet që baza materiale, sado që e cunguar, ne jemi përpjekur vetë me forca tona që ta gjejmë. Puna që bëhet në shkollën tonë shumë e mirë, vlen për tu lavdëruar nga të gjithë aktorë, duke filluar që nga teritoria dhe deri te kryetari këshillit të prindërve, me mbështetjen e tyre, se kuptohet pa mbështetje nuk mund të bëhet asgjë. Si që shikoni dhe këtu në palestër, një pjesë e mire e tyre janë përgatitur nga vetë nxënësit dhe nga ne mësuesit. Të jesh një mësues në shkollën Nënda Bulka është një nder dhe privilegj dhe jo vetëm këtu, por me që po flasim për shkollën tonë, është një shkollë qyteti me një traditë 115 vjeçare, për ne është nder dhe respekt që vazhdojmë traditën e të parëve tanë. Shkolla Nënda Bulka është përfaqësuar denjësisht në konkurse kombëtare. Jemi një prej shkollave qendërkomunitare nëpërmjet prej shumë vitesh. Jemi një prej shkollave ku kemi përfituar apo kemi fituar projekte dhe çmime kombëtare, kemi përfaqësuar ZVAN apo edhe bashkinë përmet në shumë aktivitete të cilat janë organizuar edhe në rajone të tjera siç është edhe Kosova. Siç ka qenë organizimi i konkursit kombëtar për mësuesin tim për 7 marsin, ne aty kemi fituar një çmim të tretë nga ilëzësi jon tashmë është në gjimnas Brango Shehati, me pikturën e ti a i ka qënë fitues i një prej çmimeve. Për sëri vjet organizuar nga ministria ka qënë për sëri në kuadrë të festës mësuesit tim përfajsimi ton dinjitos bëri që ne të zinim për sëri vëndin e tret për sëri një çmim kombëtar me një prej këngve të krijuar nga nxënësit, të kënduar nga nxënësit tan, nga kori shkollës të përfaqësuara dhe të punuara nga mësuesja Mimoza Topëviti. Emri Nënda Bulka që mban kjo shkollë është krenari e parë e dhjetra breza nxënësish përmetar që ulën, mësuan dhe morën dije në bangat e kësaj shkolle me moshë 115 vjeçare.